Banorë. Më dëgjoni? Po. Po, Dje në mbrëmje ka qenë një darkë shumë e fortë, e ndodhur mes 6 banorëve pretendent për finalist. Por përpara se ne të komentojmë dhe të shohim klipin, ka ardhur momenti që më në fund t'ju japim lajmin se sa prej jush do të shkojnë në finale. Hajde. Atëherë, nga 6 banorë që jeni momentalisht, Po. do të kenë mundësinë të shkojnë në finalen e madhe të këtij edicioni kaq të suksesshëm, vetëm 3 prej jush. Pra vetëm 3 prej jush do të kenë mundësinë të prekin finalen e madhe. 3 të tjerë, sonte, do të ndërpresin garën dhe do të eliminohen.